Ky është mjeti më i fuqishëm natyror për ëndjen e këmbëve. Ëndja e këmbëve është një nga problemet kryesore të shumë njerëzve, sidomos të moshave të mëdha. Megjithatë, duhet thënë se ëndja nuk është e rastësishme. Diabeti, çrregullimet hormonale, shtazania dhe sëmundjet kardiovaskulare mund të jenë disa nga faktorët kryesorë. Ky problem nuk duhet të merret lehtë, por është mirë që të konsultoheni menjëherë me mjekun tuaj për të përcaktuar se çfarë çon në ëndje të këmbëve. Mjekësia popullore ka një arsenal të gjerë të mjeteve të ndryshme kundër ëndjes. Por më i efektshmi prej tyre është majdanozi. Majdanozi si diuretik është një ilaç shumë i mirë kundër fryrjes së këmbëve. Fillimisht merrni një tufë majdanoz dhe e lani me ujë të bollshëm. Më pas, e grini imët në blender dhe e vendosni në një tenxhere me 500 ml ujë. Lëreni të qëndrojë gjatë gjithë natës. Në mëngjes, kullojeni ujin. Masa që del është lëngu që ju duhet të pini, mundësisht për 2 ditë rresht.